Kur të jesh i vetmuar, kujdesu në mendimet tua. E kur të jesh mesin e njerëzve, kujdesu në fjalët dhe gjuhën tënde. E kur të jesh i zemëruar, kujdesu ndaj emocioneve tua dhe veprimeve që i bën. Kur të jesh i dashuruar, kujdesu ndaj premtimeve që i jep dhe ndaj zotimeve që i shpreh. E kur Zoti të begaton me mirësi, kujdesu nga mendjemadhësia dhe shkëputja e këmbëve nga toka. Dhe kur të jesh në vështirësi dhe të gjithë ata që të donin të braktisën, ktheju atij i cili të dha edhe kur nuk kishe dhe nuk e braktis askëndi. Ktheju Zotit tënd me nënshtrim dhe sexhde. Dhe ktheju atij i cili ty t'i hapi sytë kur ti nuk dije t'i hapish sytë. Dhe diçka, përpara se ta përfundoj. Bër çka të duash, se fundi fundit ti je pasqyra e shpirtit tënd. Reflekset tua të reflektojnë shpirtin tënd. Mbeç mirë, selam për ty.